punu në punimet dallëndyshe dhe ishte pranvera duke bukuruar. Pastaj të na tregu atë më tha plak na tha, a kemi punu mo? Thash veç thash sa sa që të shtëpia ta më lap këtë. Ti s'u më lart tash. Po. Dhe më më rreh për ditë, ata bëjmë shku aty. Më kanë thonë ata fshatarë ata, si qytetarë, Po. që ka katonare, ka katonare, unë i mul bank veç, si mul me asnjë. Se edhe unë kam ardhur arsimtari i edukatës kulturës figurative, atëherë i kanë thonë vizatim, ande kulturë figurative, tash edukatë figurative. Ti. Tha bëni një punim, unë e kom marrë punimin, edhe arsimtarët dhe në pyetje punimin. Unë më kam marrë të temë, tha, marr! Tash ko më rreh se punimin më i keq. Edhe jam kam atë shembull, ata kam jetë s'po folin hiç. E të na orën e tjera, tha, a po ne bëni punim, tha, ju, fshatarë nuk keni. Bëni vetë.